Atere, për gjitha ta që nga bashkojnë tani në pjesën e dytë, të kësaj seanse të nërmjetësimi e cila ka qenë me shumë emocione edhe në pjesën e parë, ne kemi Angelën e dashur, e cila është kunata e sultanës, pra do të thot, nusja e vlajtë të sultanës. Qëfar ka ndodhur? Angela është një nusere, ka si në jetë një vajzë të cilën e ka dy vjeqë e 7 muaj. Jeton me prindrit e bashortit, pra do të thot, me prindrit e sultanës. Sultana nga nga tjetër, është e martuar në Macedonin e Veriut në Tetov, me Zotin Suleman Pajaziti, me detyren polic, si kundur zonja të thonë. Prej 23 vitesh, ka sjell në jetë tre fëmi. Si pas asaj që dëgjuam në këtë seans, në pjesën e parë, zonja pretendon që ka pasur një dhunë fizike dhe psikologike që nga momenti që ka sjell në jetë djalin e parë. Dhe këshu ka vazhduar gjatë gjithë ditë se kohë. Ka bërë për e saj me denoncime sporadike, mund të them, të cilat ne nuk i kemi këtu sot, por zonja thot publikisht që unë i kam bërë zonja eni, dhe në fakt situata është e tilë. Pak ditë për para se kësaj seansë e ndërmjecimi, ka ndodhur një njarje shumë e rëndë në familjen e Angelës, pra të babaj të sultanës. Zoti Sulejmanë, Kur është këthyrë në Banes, ka parë që zonja është larguar bashkë me vajzën e tyre minorene 13 vjeqë. Zonja e pjegohi formën që ka marë fëmijën, e ka sild të këtë në kamës, në tiran, dhe zotria të nesërme në kësaj dite është njësur bashkë me djalin që e ka thyrur nga Gjermania dhe kanë mbritur në shpin e vjerit të vetë, pra të Angelës në orën 7.30 ose 19.30 të mbrëmjes. Ka qënë vakti i darkës, të tërë kanë qënë të shtruar në tavolin, me styre dhe fëmia 2 vjeç e gjysëm i Angelës. Hyrja e beft e Sulejmanit në dhomë, ka shkaktuar jo vetëm reagim nga familjarët, por ka qënë një gjuh shume egrë dhe agresive nga najti për faktin. Këtë zonjën bajni, Vajzën ma jepni se unë do të kthejmë në shpi Aty ka ndodhur një përleshje Zotria duke njojtur pa tjetër shumë më mirë Se të tjerët Se si bëhet denoncimi Ka mbritur në policinë e kamzës Dhe ka denoncuar bashortin e Angelës Si kunder a i pas ka qënë duke dhunuar babajnë e vetë Dhe Sulemani pas ka hyrë me djalin Për të ndarë kunatin nga vjeri mm dhe sot bashorti i Angeles është me arrest shtëpije, duke vazhduar gjygjin pran gjykatës së shkallës së parë tiran, pikërisht për veprën dhunë në familje. Atere Angela me të drejtë thotë, zonja eni, unë një nusere, me një vajzë të vogën, i kam thënë bashorti tim që deri sa ne të ikim nga kjo botë do të qëndrojmë bashkë, e duam pa fund njëri tjetrin, Pse duhet vi kjo kunat në shkatroj familjen? Dhe unë tani të lë burin, të lë familjen, të marë vajzën dhe të knash kunaton. Kunatën nga nga tjetër, thotë unë s'kam ku vete, sepse unë jam e edhunuar 23 vite.